sikur masat të mos ishin imponuar dhe të mos ishin respektuar nga shumica dërmuese shqiptarëve, flisin për 2800 vdekur. Ky është fakti. Qeveritë vlerësohen për atë që bëjnë, vlerësohen edhe për atë që ndalojnë të ndodhë. Dhe nuk ka asnjë argument dhe asnjë arsye i baza të qëndrueshme logjike që të mund të hedh poshtë faktin se sot Shqipëria ja ka dalë fazës së parë të përballjes me këtë armik të padukshëm. Nuk ka. E shohim çdo ditë, e dëgjojmë çdo ditë që edhe vendet më të zhvilluara, edhe vendet më të pasura, edhe vendet më të ditura janë në konfuzion. Unë di të them këtë. Dita faktoj këtë që po them, që asnjë vend, as edhe një vend në glob nuk ka bërë asgjë më shumë se sa kemi bërë ne. Asnjë gjë më shumë. Dhe jo rastisht Shqipëria renditet mes vendeve me plagët më të leta, krahasuar me shumë vende të tjera të madhësive të ndryshme, që nga Shtetet e Bashkuara deri te Luksemburgu. Në këto kushte dhe për këtë fushë Shqipëria nuk ka kujt t'i ketë zili. Fare. Askujt. Ne po e fitojmë, mund ta themi me plot gojën, betejën në frontin e shëndetësisë dhe ne do ta fitojmë edhe betejën në frontin e ekonomisë.